Nga një shtatori, banorët e fshatit shtoi vjetër rrezikojnë të mbesin pa shërbim shëndetësor. Ambulanca e fshatit që ndodhet në një shtëpi private do të duhet të lirojë këto ambiente, pasi prej 3 vitesh pronarit nuk i është paguar qeraja prej 5000 lekësh të reja në muaj. Përballë kësaj situate, bluzat e bardha ngrenë shqetësimin duke kërkuar zgjidhje nga bashkia Shkodër, që ka edhe detyrimin për sigurimin e ambienteve. Na nuk kena ku me shku, njerëzit e smur duhet me qysh me datën 1 shtator me lan recetat e të smurve kronik, vinë fëmijët për vaksina, në asnjë ambient nuk kena ku me punu, të përshtatshëm, edhe kja ka shumë mangësi, po nuk ka mungu shërbimi shëndetësor në këtë qendër shëndetësore, në këtë shtëpi private. Ka me kanë problem shumë i madh. Vaksinat nuk lejohet më bën në shtëpi. Recetat ku kanë më bën rrug. Ajo qendër shëndetësore që është bën nuk ka asnjë kush, nuk ka as pegjere, nuk ka as derë. Me piku pikon. 2000 banor marrin shërbim në këtë qendër, e cila prej 15 vitesh është vendosur në ambient privat, edhe ky pas një kusht minimal, pasi në stinën e dimrit u i depërton nga do. Godina e re që u ndërtua vite më parë, sot është kthyer në shtëpi banimi për një familje të pastre, por edhe ajo nuk plotëson asnjë kusht për të qenë qendër shëndetësore, thot mjeku Basha. Kur bëhet fjalë për shërbimin e popullit, ja kam fond, ja s'kam fond. Ta gjen ku dën fundin. Kjo është një pikë nevralgjike e shërbimit kësaj njerëzve. Gjithçka mund t'i thuhet, por të qenë shëndetësore nuk është. Ktu asnjë kafsh, asnjë bakti nuk mund jetojnë. Kjo pikon. Kjo e po atë vese si është. Në qëndrën shëndetsore të shtojit vjetër shërbej një mjek dhe 3 infermier, që pas pak ditësh do të mbesin pa një ambient për të ushtruar detyren, dërsa pusheti vendor nuk ka reaguar për të marrë qoftë edhe një mas minimale. Ata janë të kënaqur të qëndrojnë në qëndrën aktuale, edhe pse kjo e fundit, për kushte që ofron nuk ka nevoj për shumë komente. Bashkia Shkodrë ka prej më shumë se një viti shkresën zyrtare për problematikat me qëndrat shëndetsore, por deri më sot ka bërë se hirë duke mos reaguar.